Nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me pedagogun dhe aktivistin Ervin Goci. Mirëmbrëma Goci, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit Matilde. Përshëndes. Goci, ne kemi diskutuar shpesh herë edhe më përpara së bashku për çështjet të cilat sigurisht që përbëjnë një lloj rëndësie, por edhe nga mënyra se si janë trajtuar apo abuziviteti që është kryer në çështjet caktuara, patjetër që është reflektuar drejt për drejt edhe tek qytetarët. Do të doja të ndalesh fillimisht tek çështja e inceneratorëve, ku tashmë ne kemi një person përpara drejtësisë të vendosur nga SPAK dhe është pikërisht ish ministri Lefter Koka, por ndërsa vijojnë hetimet për këtë çështje, duket se në lëndfillin e Tiranës, tek inceneratori i Tiranës, vijon të ketë një lloj absurditeti në likuidim apo në paratë cilat lëvrohen. Së pari do doja një koment nga ju për mënyrën se si ka vepruar SPAK për të vënë përpara përgjegjësisë abuzuesit. Faleminderit shumë për pyetje. Unë, me thënë drejtën, me këtë çështje do e marr diku që nga 2017-a. Po. Edhe arsyeja që e marr, jo se këtu ka pak çështje për të marr, por ja marr edhe një kohë ku filloi një skemë e re, e cila filloi t'i lëvronte paratë e buxhetit publik në formë drejtpërdrejt, madje pa filluar punimet fare. Ishte një, le ta quajmë kështu me cinizëm maksimal, një inovacion në vjedhje. Dhe ku jemi sot në fakt? Në fakt, ne sot jemi në një situatë ku një skemë financiare e superqepur e kryer me rëmbim, do të thënë shpejt, në mënyrë agresive, të ashpër dhe me aktor të cilët po themi kanë qenë kështu operacional, dhe aktor madje të mbarsur nga zeroja, nga hiçi, njerëz ishin askushi, pa asnjë lloj historiku në biznes të gjokundit. U ngrit skema, u ngritën firmat, u regjistruan, u bë i gjithë procesi pa asnjë lloj konsultimi, pa asnjë lloj gjëje. U dogjën ca plera vërdall. Keni parasysh, mbani mend në Durrës edhe në zona të tjera, në Fier etj etj. U bën disa skandale bashkë. Çështja e Durrës vijon të jetë një nga problemet kryesore të saj, po. Sigurisht ajo do vazhdoi edhe kur të fillojnë inceneratorët punë, sepse çështja e mbetjeve në radh parë kërkon një trajtim politik, kërkon trajtim institucional, nuk është çështje kështu që rashiu s'rashiu. Por nëse kujtoheni, ishin disa kohë që shpërthyen këto zjarret në për këto të plerave, nuk di se kush i vinin, ngjeresh anonim gjithmonë ato fajtorët, po zjarri zgjat një javë të paktën. Dhe qyteti bukosej, ngulfatej nga gjitha ajo ndotje, gjitha ato toksina të cilat të hynin në mushkëret e qytetarëve. E gjitha, Matilda, e bërë një skem, një lloj si në mafian e Napolit për të llahtarisë qytetarët në mënyrë që qytetarët para gjithë kësaj vëllëdhjeje së sa një mal i madh, për të thënë që s'ka gjë, le ta vjedhin vetëm mos na digjë më kështu plerat. Kjo është historia e raportit të shtetit me qytetarin tek pjesa e inceneratorëve. Ku në fakt, nëse do ta vazhdonim atë historinë deri në fund, do ta kthehej një metaforë horrori atë, sepse fjala incinerim në fakt në Shqipëri nuk është vetëm thjesht incinerim plerash, në fakt ka rezultuar që është një incinerim i pasurisë, i gjakut djeshësh të shqiptarëve, e gjithatë kontributit të madh që hapin njerëzit me taksat, si për të mbyllë skemën. Dhe po ta dëgjoni me kujdes, kryeministri thotë që çka keni ju pse qani, thotë inceneratorët janë atje. Pavarësisht inceneratori as punon as gjë, ajo nuk është bërë për të punuar, madje nuk dihet se kush e administron atë, thotë që do ja lëm bashkive, me pak fjalë do ja ngjecin bashkive, se çfarë do bëjmë bashkitë me ato kosto që kanë aty, ku vetëm filtrat e atyre kushtojnë mijëra e mijëra, madje qindra mijëra euro, vetëm filtrat e atyre. Imagjinoni ç'do bëj bashkia në Fier, apo në vende tjera me ato, apo në Elbasan me inceneratorët, ku në fakt në plan ishin ndërtoheshin dhe më shumë se tre,
po me sa duket për momentin kanë dalë tek 3 dhe nuk dihet ku na del ne Bashkiro Skoveci e cila mund ta bëhet një senator. Dakor, po nuk është jo vetëm kjo, por doja tani të ndaleshim pak tek pjesa ku ka një ndërhyrje të SPAK. Ka një hetim të nisur, ka një person i cili është vënë përpara përgjegjësisë për këtë çështje, patjetër që hetimet vijojnë, ka disa persona të tjerë që janë në kërkim për arrest dhe për ta konkluduar ndoshta hetimin e kësaj çështje. Ne dimë që kryesisht ky hetim nisi për incineratorin e Elbasanit, por ajo çfarë në fakt, nëse shohim kronologjin, ndodhi ishte se edhe pse kishte një sekuestër preventive kryesisht në nisje pra të këtij hetimi nga SPAK, sërish lëvroheshin parat. E njëjta situatë është edhe me landfillit e Tiranës, ku 3 ditë të fundit të vitit 2021 janë lëvruar 90 milion lek. Pra çfarë do thotë kjo? Ka një kontratë që duhet zbatohet dhe kjo kontratë nuk pezullohet përkohësisht deri në përfundim të hetimeve, pra si mund ta interpretojmë ne këtë? Që kontratë, Matilda, ata kanë ikë në janë e exil, dhe më thonë, ata njerëz i kanë ikë drejtësisë, që kontratë flasim, ata janë administratorë, ku t'je hapin legu, kush e administron legut, ka një pronarë kompania, kush e administron legut, ata kanë ikë, i kërkon drejtësia dhe nuk i gjenë, si mund të lëvrojnë moj legë atje, ata qartësisht për e thonë poplit që këto legë që ne për i hedhim janë ka arka tona, ata ishin thjesht fantazma, kanë ikë ata nuk janë gjikundi më, ku hidhen legët? Ata ku shkojnë këto parat? Vjedhje, i marrin vetë më ku, është skema që kullon parat, ku është ka që thjesht, i marrin vetë, janë parat që ata i kanë darë për vetë në tyre, dhe janë parat pa konkurs, pa pun, pa asgjë, thjesht meren nga bugjeti, si që meren këtu, kalojnë atje. Ndërkohë, sot, me qëra fjala, janë lëvruar 100 milion lek, milion euro ndjes, dhe nuk kemi asnjë lloj shërbimi, megjithëse unë jam totalisht kundra inceneratorve, po e evitojmë se ky është debat luksi, por janë hedhë parat dhe nuk kemi absolutisht asnjë shërbimi. Ndërkohë, neve na thotë, shikoni ato kafazat metalik që janë atje, erni gzoni me ato, mbyllni gojen, rrini urtë, se ne do vazhdojmë punën. Përse për këtë drejtësisë, Matilda, unë për veten time e quaj një tallje të madhe atë operacion thjeshtë arrestimit të një ish ministri, sepse në një afer me 400 milion euro, dhe ti të kapësh me një thërrime 3.5 milion euro, sigurisht që për mua është një tallje e madhe, dhe mbi gjitha, sot edhe kësaj dite, skema vazhdon, pra skema nuk kapsuar asgjë, i gjitha jo ngrehin e ngritur për të grabit parat e qytetarëve, nuk i lëviz thërrimja, vazhdon merren parat e buxhetit të shtetit pa asnjë shqetësimi, e ku është drejtësia këtu, e di çdo të thotë, ajo që ka ndodhë në momentin që hyjë një person në burg dhe një person i ati nivelli, duhet që tërë skemat binte të konfiskojë çdo lloj pasurie e investuar për të parë çdo mirë bërë shtetit dhe për të vajtë tek fajtorët real që janë ata të cilët në radhë parë e kanë miratuar këtë skemë. Se aty keni firmën e Erjon Velijajt, i cili thotë po, unë jam dakord me inceneratorin e Tiranës, dhe di çdo thot ajo, ajo do thot që bashkia ka dalë garante. Me çfar llogarish ka dalë garante bashkia? Ku është bashkia si institucion në gjithë histori? Ku është transparenca me qytetarët? Ku është konsultimi? Me çfar llogarish e mori atë? Me çfar juridiksioni? Me çfar të drejta e mori atë vendim? Si u kalokan kështu nga një skem, u hidh kemi në një skem tjetër që lëvizim miliona, miliona, miliona euro, ku ndërko bashkia vetë nuk ka bërë asnjë lloj kontrate me qytetarët, apo në këshill, apo në gjithë pjesën e vendit institucionale, që ta legjitimojë një vendimarrje të tillë. Pra, ju thoni që nuk do të ketë vazhdimësi situata, vendosja e drejtësisë për këtë çështje? Unë se di që do ketë, Matilda. Në raport me veprimet e SPAK, pra, deri tani, po themi, a keni besimin? Është tjetër gjë se çfarë do të ndodhë realisht? Nuk e di, pavarësisht se dal pak shpesh televizor, kës fundi më shumë për shkak një krize të madhe që ka e gjithë opozita edhe që po vlon, sepse unë jam një interesuar drejt për drejtë kjo gjë. Unë pavarësisht kam dal çik shpesh, nuk bëj dot fallxore, unë nuk them dot kurrë që do ndodhi kjo, po do ndodhi ajo. Për mendimin tim, ajo që ka ndodhur është një hiç i madh. Sigurisht arrestimi është, por mendoj që ajo që denoncohet dhe ajo. Po pra, po ai kanë besimin se do të shkojë më tej. Jo, nuk e kam besimin, nuk e kam besimin. Nuk e kam.
besimin nuk e kam, nuk e preshtoj që mund vazhdohet, po që të vazhdohet kjo histori, do shkosh tek Erjon Veliaj, tek Arben Ahmeti dhe tek Edi Rama. Ju vetë besoni që do shkojë drejtësia deri këtu? Së di, unë për vetë se besoj. E uroj, po se besoj. Do duhet në fakt në një moment që të gjithë të vendosen përpara drejtësisë, kushdo qoftë ai, sikundër edhe qytetarët për abuzime të ndryshme apo përfitime të vogla shkojnë përpara drejtësisë. Po kjo është në kushtet e një teorie dhe sigurisht që unë nuk jam këtu për të bërë dhënë se si të duhet ishte e drejta e vërtetë. Qytetarët kemi shumë kujdes sepse qytetarët presin dhe në qoftë se ne si liderë opinioni i themi atyre mbauni ngrohtë me batania e tjesë se do bëhet drejtësia, me thënë drejtën i gënjem vetën edhe mbi gjitha abuzojmë me një kod televizive. Është gjuna i madh që ti themi gënjeshtra qytetarëve apo gjëra për cilat ne as jemi të sigurt, as kemi si të jemi të sigurt dhe duhet me fol ftoht në televizion me fakte. Në fakt Goci, jeta në politikë dhe çdo zhvillim që vjen dhe që adresohet, po themi tek qytetarët ka kryesisht përmbajtje politike, që vjen nga një mazhorancë apo që vjen apo kontestohet nga një opozitë. Patjetër ju me drejtë përmendët pak çështjen e opozitës, e cila është në një krizë totale. A interferon gjithsesi në gjitha problematikat kjo krizë tek qytetarët, nëse sot flasim për rritje të çmimit produkteve bazike, për një paralajmërim të rritjes së çmimit të energjisë. Nga ana tjetër kemi raport të Bankës Botërore që vë alarmin për rritje të varfërisë në vend dhe bën kalkulimet se sa jetojnë mesatarisht në ditë një qytetar shqiptar. Në kushtet kur është mandati i tretë i zotit Rama dhe sigurisht është në kushtet e një konsumimit pushtetit, ndoshta etjere etjere. Pra, si interferon politika, si interferon kriza e PD-s në gjitha këto? Faleminderit shumë, kjo është nga pyetje më të rëndësishme që me thënë të drejtën e konsideroj privilegj që të kem mundësi të përgjigjem kësaj pyetje. Për mendimin tim, sot gjithçka lidhet me gjendjen e opozitës. Dhe kjo është kaq e vërtetë sa kryeministri, pavarësisht se e shfaq veten indiferent dhe nga një herë këtu mbas ditëve blen një kile domate, e vërteta është që ai është jashtëzakonisht i shqetësuar për atë që mund ndodhi me opozitën. Gjithsesi nga ne mund thotë po opozita është në krizë, është rënd, patjetër kjo është gjë evidente, është gjë që shihen. Ne nuk kemi asnjë lloj mundësie ta mohojmë këtë gjë. Por duhet të kemi parasysh një gjë që në fakt gjithë kjo krizë ka një gjë shumë pozitive, që po shkatron zhvillim iluzioni dhe po shkatron atë idenë që ne mund të mjaftoheshim që të kishim një opozitë parlamentare, ligjore, me një kryetar, me ca struktura që dilte zënë gjithmonë një vend të dytë nderi, gjithmonë një vend të dytë kështu të domethënë të përcaktuar, të definuar absolut atje për të mos marrë kur pushtet. Mendoj që këtë lloj iluzioni njerëzit për fat dhe fal krizës e kanë hequr nga koka. Asnjë nuk mendon më që ajo lloj opozite ishte opozitë ku pushteti ecte me agjendën e vet grabitjes në mënyrë kështu, domethënë me trokth pa e ndaluar fare atë hapin, dhe nga ana tjetër gjëja kishim një opozitë përballë që i bënte vetëm fresk ose mundësisht sipas asaj që duket, ndoshta këtu do na duhen patjetër edhe fakte të tjera, po nga ajo që duket edhe në disa le të quajmë në një situatë që është pak e errët, rezulton që kjo opozitë, duke parë dhe mënyra si rezistojnë në absurd, një pjesë deputetësh apo funksionarësh tregon që aty nuk ka pas me dëmos opozitar të le themi të sakrifikuar, po ka shumë mundësi që aty të ketë pas njerëz, siç po rezulton edhe sot, kjo është një test fantastik, domethënë kjo që po shohim, sepse po shohim njerëz të cilët vazhdojnë në absurd pa parti, mbyll atje në selinë bunkerizuar dhe vazhdojnë mbajnë vulën fort dhe thonë ne jemi opozita, ne profesojmë opozitën, duke e reduktuar opozitën tek vula dhe tek logoja. Kjo mua më tregon që këta njerëz, të cilët pretendojnë se kanë bërë opozitë, në momentin që opozita është në këtë krizë kaq thellë ku plasi kaq fuqishëm, unë prisja që aktorët të fillonin të ripozicionoheshin
pikrisht për të rigjetur dhe njëherë një kontratë të re me qytetarët, sepse imazhi i asaj fasade ra, ajo strukturë ishte e kalbur, siç është dhe Partia Socialiste, mos mendoni se është më mirë. Po tani është rada këtyre që janë opozitë dhe është mandati i tretë për qeverinë, ndaj është edhe kriza shumë e fortë. Por ajo që unë prisja, është unë prisja që të gjitha aktorët fillon të ridimensiononin veten për të shërbyer më mirë opozitarizmit. Dhe kjo krizë mendoj se i vuri aktorët fiksa aty ku janë, të gjithë ata të cilët përfitojnë nga qenurit në opozitë, duke bërë një opozitarizëm totalisht retorik, falso, në fasadë, pa bërë asgjë të rëndësishme për jetën e qytetarëve, pra duke mos u afruar kurrë me interesin e vërtet qytetar, duke mos bërë kurrë një sakrificë, duke mos u mobilizuar kurrë realisht për të mbrojtur interesat e publikut, ato i ke sot këtu. Pjesa tjetër pastaj janë sigurisht po them unë jashtë selis, një lëvizje re që lindi për shkak të foltorës, e cila sigurisht në këtë moment është në një luftë për selin dhe është në një luftë le ta quajmë deri diku të ngushtuar, por publiku pret që në një formë ose një tjetër opozita, të gjitha ato energji që ka opozitarizmi në tërsi, sepse tu nuk flasim për opozitë duke u lidhë me një logo, po flasim për opozitarizmi në tërsi, këto energji të mblidhen dhe të fillojnë të orientohen atje ku duhet për të rënë pushtetit. Në këtë moment lëvizja për fatkeq është ngushtuar, unë e kuptoj deri diku që ajo ishte çështje partie. E përfundoi. Dhe do kërkonte që ta merrte atë logon për ta pasur zyrtarisht partinë, por nga ana tjetër ka bërë këtë që e kalon publikun pa fjalë, sepse ajo luftë tani po kalon në një situatë absurdi dhe problemi është ku janë energjitë e qytetarëve. Goci, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit shumë, kënaqësi si gjithmonë, mirupafshim.